Niller Film dhe Digital paraqesin. Përshëndetje artist Vegjil, ja ku jemi dhe sot këtu për sërin e mision ton Art Instinct. Do të tregoj edhe njerë se qëfar ne realizuam në misionin e më parshëm. I mbani mënd, nëtë këtë do të tregojmë për gjitha ta fëmi që ndoshe nuk nga kam parë, edhe për ju që nga patë të kujtoni paka shumë për gjithë punimet. Artist Vegjil, si që kemi letrën këtu, do marën plastelinën. Me plastelinën këtu, unë du të bëj, qikoni këtu, shirita të gjatë. Non, e të holë, nuk është e vojtë i bëndi të trash. Kjo është, qikoni, e njësim këtu. Non, kjo du jetë si konturi i saj. Unë du të filloj për shumë me njërë një shile. Në dua që të njërosim, fillimisht gjithë pjesën këtu. Si që thash, këto do t'jem pëmët. Në ne mbajme pak me dorë plastelinën, kemi kujdesin, do shë ndonjëherë nuk një gjithet mirë plastelinë aty të kletra, edhe mund në lëvizi në rëshkasit. Erdi momenti që të heqim plastelinën. Shikon, do të heqim me kujdes sot gjitha. Këtu unë e përfundova, qose dua. Dhe me disa re. Në këtë rast do të mbajmë të gjithë qiellin të bardhë edhe ngjyrosim edhe me tush. Thjesht një ngjyrë boqielli sipër reve. Shikoni këtu tani, kjo e gjitha këtu, unë do të apres në këtë loj forme, këtu dhe këtu. Shikoni, edhe nga krau tjetër. Në prandaj e mbaj, shikoj mirë ku do tjetë, që të kemi drejtimi. Shikoni vizat që bëm këtu, këto do tjenë këtu, këtu dhe këtu. Kjo do të bashkohet këtu, edhe kjo tjetra bashkojtë të shikoni, edhe do tjetë tamam si goja e peshkut. Kështu që, pa humbur ko, letë marim gërshërën, edhe do të apresim. Fillojnë me pjesën si përme. Këto të gjitha mund të lujem pak me vinovil, jetë që ndrojnë sami më shumë, si që thash, dhe, shikoni, kemi hapur këtu, do të vendosim këtë brënda. Fillojnë me radhë, të vendosim. Se aty është bukurje, që të dali bukur. Sepse duhet edhe kjo tjetë drejtë. Shikoni, u vendostu. Kjo e mban, edhe sigur mos vendosi vinovil, kjo përsëri që ndronë. Shikoni, edhe këto të tjera të tu, në kemi bërë pjesët ansore këtu, i vendosim dhe këto. Në ngullim mjërë brënda. Sepse vetë materiali plastik e mban atë shumë mjërë. Shikoni, edhe tjetëri këtu. Futën të këtu brënda. Edhe që ndrojnë. Dhe peshku jonë është gati. Kërë moment e artizegjit që të një të njërosim. Si shikoni ka marë shishe këtu me sprej, do të atundi mirë, do të dëgjohet kjo zhurmë. Nën, janë motivet ndryshme, që mbeten sipër. Don, kemi këtu një karikë të veçantë. Shikoni këtu. Sa e bukur doli? Je artist Vegjil në vazhdim të misionit sepse ishim jashtë ambiente jashtme, erdhëm përsëri brenda. Unë kam përgatitur tani kartolinën. Si shikoni, përfundova të gjitha. S'mbetet gjë tjetër veç se ti presim me gërshër.
Në shërën e kemi këtu. Dhe shikoni këtu. Me shumë kujdes, të gjitha me radhë. Kjo është nga pjesa e pasme, prandaj vëzhgimin e kemi këtu. Është nga pas, nuk ka problem. Po mbeti e zeza, nuk do duket. Sepse kur ta kthejmë nga krau tjetër, ne do i kemi të gjitha të pastra, pa të zezë fare. Iku kjo. Shikoni këtu. Do vendoset këtu. Por, të gjitha këto çfarë dua? Unë dua që këto, dua t'i palos pak. Tu e kam bukurin. Kur vendoset, do vendoset, do ngjitet nga një kra. Krau tjetër duhet lartë. Por, leti presim fillimisht të gjitha, pastaj do t'i ngjisim. Me tushën e kujt do bëjmë këtu, shikoni, ta shtyj pak, do t'i bëj si kur janë bishtat, si s'kemi bishtat e balonës, në këtë lloj mënyre. Këtu do ruaj mesin. Shikoni këtu. E teksin mund ta shkruani këtu edhe këtu. Është shumë e veçantë. Edhe për sot kemi përgatitur diçka shumë të veçantë për ju. Do thoni ju çfarë? Janë ato piktura, se ne zakonisht e fillim me pikturën, pastaj vazhdojmë me riciklimin dhe më pas bëjmë edhe një kartolinë, një punim të shpejtë. Kështu që fillimisht unë dua të bëj një pikturë. Po e pikturë do ketë edhe kolazh, por e veçantë e saj kush është? Sepse kjo lloj pikture do përdorim edhe panelin, por do përdorim edhe një gato pipat. Ato që ju pini lëngjit e frutave, ne me ato do të krijojmë një figurë shumë të veçantë, e të dashur për ju, që është macja. Kështu që unë mjetet i kam aty, po shkoj më një herë, filloj nga puna, se di që mezi po prisni, që të filloni sot së bashku me mua. Mjetet besoj keni vendosur sipër tavolinës, i keni gati sepse nuk duhen shumë për këtë. Thjesht është letra ose kartoni që përdorim ne pakitrash, do të përdorim një bojë të zezë, gjithashtu tushin edhe pipën. Gjithashtu të një gotë ujë do ta mbajmë gjithmonë pranë se duhet holluar pak boja. Kështu që pa humbur kohë, unë po shkoj më një herë në vendin tim për të filluar nga puna. Atëherë, unë siç kam gjitha këtu të letrat, gjithashtu kam edhe këtë letrën që është ngjyrë roz, që do ta përdorim. Sepse siç u thash, do bëjmë kolazh gjatë kohë, do t'i presim pasi këtë kemi bërë vizatimin edhe me laps, do përdorim edhe bojën e zezë. Unë do hap pak vendi tani. Ti kem gjitha këtu. Fillojmë atëherë me një herë nga puna. Do marrim tushin e zi. Ju mund të merrni edhe lapse, siç kam shpjeguar edhe herë tjetër. Do me laps gjithmonë ne do bëjmë vizatimin. Por unë dua që vizatimi të duket sa më mirë. Ja edhe Goldi. Sa dëgjon për vizatim Goldi, do vim një herë këtu. Hajde këtu. Hajde. Ja, unë do bëj vizatimin tani. Ti ç'do bësh? Ah, bravo. Ik tani. Se duhet vazhdoj unë të mlej pa Goldi të punoj. Atëherë siç u thash, me tushin do fillojmë më një herë vizatimin. Do ta bëj unë, ju do ta bëni me laps. Që të dini se çfarë do të ngjyrosni. Unë e bëj për më shpejtësi, edhe që ta keni edhe ju më të dukshme pamjen. Shikoni këtu, çfarë do të bëjmë? Dua të heqim një viz këtu. Edhe një viz tjetër këtu. Shikoni? Do bëjmë edhe një har këtu. Kjo ishte. Tani do të marr panelin ose marr këtë panelin që është pak më i trash. Dhe në marim dhe bojën, do të vendosim pak bojë këtu, sepse dua ta holloj pak, fillimisht, me ujë. Do një kam shpjeguar që gjithmonë ne përdorim ujin. Shikoni këtu. Kur themi që të marim ujë për ta holluar, çfarë bëjmë? Si që kemi panelin, e vendosim këtu dhe marim kështu. Edhe pikon vetë ajo. Ndërsa, që ose ne duam të lajmë panelin, atë në trase fusi panelin brenda që mderi në fund, edhe e tundim panelin dhe e ngjeshim pak poshtë që t'iki gjithë boja që ka paneli. Në të rast kur ne duam ujë dhe kemi dhe boja aty, atë është thjesht marim ujin kështu dhe vendosim tek pjata. Dhe kështu siç e bëra, do fillojmë edhe ngjyrosen. Shikoni? E gjithë kjo këtu. Dua ta bëj të gjithë të zezë. Do thonë ju, ç'do bëhet me këtë? Do bëjmë një macë shumë të bukur. Edhe shumë e veçantë. Atëherë. Unë po vazhdoj ngjyrosjen, ta mbush njërë të gjithën, të sipërfaqen këtu.
këtu tani, në këtë fazë jemi, kemi ngjyrosur gjithë sipërfaqen e jashtme. Don që donim ne për të realizuar macën, siç tham. Don e gjithë kjo do të jetë silueti. Më vonë do bëjmë rad të gjitha, do të bëjmë edhe syt, edhe hundët, edhe mustaqet, edhe veshët, cilat do të vendosen më pas. Por e veçanta kush është e kësaj? Çfarë duam tash? Do marrim pak ujë më shumë se këtu tani un dua të realizoj pak pjesën e qimeve. Domethënë që kam macja. Në si do duken ato? Si shikoni, un mora ujin këtu. Edhe boj. Në këtë rast e bëra më të hollë. Nuk është nevoja të jetë aq e trash sa ishte më parë. Se zakonisht shumë punim me bordë akrilikut, ne i përdorim pak të trasha. Don jo siç është tek shishja, se shumë e trash, por e hollojmë pak, thjesht si krem. Në këtë rast e tani, siç kemi këtë për realizimin e saj, që thashun do bëjmë qimet e macës, si do t'i bëjmë ato? Shikoni këtu. Do të vendosim bojën këtu. Siç është. Do të marrim edhe këtë pipën këtu dhe do ta frym. Që kam këtu. Do të marrim edhe këtë letrën gjyroz. Gjatkohë që kjo do thahet, unë do të përgatis edhe syt, edhe pjesën e hundës, që cila do jetë me ngjyrën roz. Si do ta bëjmë? Do vendoset këtu në mes e gjitha. Këtu do bëjmë edhe syt. Kështu që në formë trekëndshe si që kemi këtu, do një të thjesht këtu, do pritet dhe do bëhet hunda e macës. Keni parasysh macën siç e kanë? E kanë hundën në formë trekëndshi. Kështu që e presim në këtë formë. Ja. Edhe do të vendoset këtu. Por më parë duhet të thahet. Kështu që gjatë kësaj kohe, prandaj u thash, që ajo do thahet, unë do të pres pak këtu edhe syt. Do i bëjmë këtu syt. Si do t'i bëjmë? Atëherë, siç kemi bërë gjithmonë, dy topa me laps. Më parë, unë do t'i bëj me tush që t'i shikoni dhe ju. Në me thënë, në dy topa, këtu. Unë përvizatoj dhe tjetërin këtu. Edhe këto do t'i presim. Gjithashtu do presim edhe mustaqet. Si do t'i presim mustaqet? Kemi letrën e bardhë këtu. Disa shirita. Unë do të pres 6 sop. 3 do të vendos nga një kra, edhe 3 nga kra tjetër. Këto do jenë të holla, shiritat e hollës nuk është nevojë që të priten shumë të trash. Rregull që të kemi mundësi edhe të ngjisim aty. I kemi gati. Atëherë artist vegjel. Në këtë moment që jemi, domethënë ose këtë fazë më mirë do të themi,
unë kam përgatitur të gjithë sipërfaqen e jashtme, do të thënë të macës, është gjithë pjesa e trupit që do të jetë këtu koka, se ajo është kryesore për ne. Prandaj kam bërë edhe këto dy që janë syt, do të jetë hunda, dhe këto të treja, edhe treja këtu gjashtë copë që janë mustaqet. Por, përpara se të filloj këtu, dua diçka tjetër. Këtu lart po e bëjmë tushin e zi, shikoni. Edhe këtu, nga krau tjetër, po e bëjmë këta mënyrë, edhe po ngjyrosim tushin e zi, janë veshët, shikoni. Nga e tjetër, jemi gati. Dhe çfarë duhet tjetër këtu në këtë rast? Këtu që kemi pjesën e veshëve, do të vendosim edhe nga një trekëndsh tjetër, mu këtu në mes, përveç këtyre që un kam këtu. Se do të ngjiten edhe këto gjithë me radhë, shikoni? Do kemi këtu. Do kemi këtu. Të shkunda. Shikoni? Atë zbresim gjitha këtu. Dhe me tushin e zi në një pikë këtu, shikoni, në një top të vogël. Do presim edhe këtë tjetrin këtu që thash. Përse, sepse duhet ta vendos këtu. Kështu që e pres këtu, shikoni, që duket pjesa e veshit më mirë. Edhe tjetrin këtu. Këtu dhe këtu. Edhe kemi këtu. Veshët. Ndërsa mustaqet do të vendosen të gjitha këtu. Do të thënë, një pjesë do jenë këtu, nga një këra, edhe të tjerët nga këra tjetër. Jo se do të lëmë kaq gjata, do t'i presim pak, do bëjmë pak më të shkurtër, po doja t'ju tregoja vendin e vendosjes. I kemi këtu edhe këtu. Kështu që, le të fillojmë atëherë e t'i ngjisim të gjitha me radhë. Fillojmë këtu me veshët. Edhe pak këtu ngjitse. Iku e para. Vendosim edhe tjetrën. Edhe pak këtu. Jo kam shpjeguar që kur bëmi ngjitse, ngjisim edhe pak poshtë vendosim ngjitse. Edhe tek letra, atëherë bëhet akoma më e fortë, mban më mirë ngjitse aty. Tani kemi syt. Shikoni. Do keni parasysh diçka. Këtu. Zakonisht do fillojmë vendosim, gjithmonë do vendosim hundën e macës. Themi, do jetë këtu në mes hunda, edhe nga kjo do fillojmë ne, edhe vendosim edhe syt. Këtu është hunda e mesit, pas ta vendosim, e kemi më kolaj kështu. Shikoni këtu, vendosim edhe syrin. Njërin këtu, edhe tjetrin këtu. Orientojmë ne më mirë, kjo është e gjitha. Duke pasur në mes. Ja, edhe kjo u vendos. Këto i heqim, shikoni si po del mace, po merë formë. Kështu që unë po filloj, po vendos mustaqet. Si që u thash, do vendosim këtu poshtë, por dua që mos jenë këtë gjata. Kështu që shkurtojmë. Do në vendosim gjitësen këtu. Dhe e para këtu. Vendosim dhe tjetrën. Ti kemi kolaj kur të vendosim, shikoni, mund të vendosim njëra mbi tjetrën këtu, vendin. Prandaj e bëra këtë me ngjitse unë, edhe këtu. E presim pak të. Edhe tjetra këtu, shikoni. Tjetrën të apresim të tjetë pak me shkurtër. Vendosim edhe kësaj ngjitsen, edhe këtu. Edhe kemi gati. Njërë nga krat. Po kështu edhe krat tjetër. Vendosim gjitësen këtu. Si që thash, këtu, në ta presim pak. Vendosim gjitësen këtu. Si që pa du vendosa edhe nga krat tjetër. Donë gjitëse nga të dy anët.
Edhe kjo që ishte pak me shkurtër nga të tjerat. Tërë, kapakun e mbyllim, dhe këtu macin e kemi gati. Çfarë mund të bëjmë akoma? Këtu që kemi, mund t'i ngrejmë pak më lartë, edhe mund t'i bëjmë një formë të tillë, pak të mustaqet. Shikoni, e palosim pak, që të duken si të elektrizuara. Në këto formë, shikoni. Ja. Pastrojmë edhe vendin, dhe macin e kemi gati. Shikoni tani, ky është përfundimi. Si shikoni artist vegjël, do thon macën e realizuam shumë bukur edhe shumë thjesht. Domethën, përdorim pipën për të bërë të gjithë pjesën e qimeve të macës që ngrihen përpjet. Keni parasysh macën ku shikon qenin, i ngrihen qimet përpjet. E në këtë rast, këtu janë ngritur qimet përpjet sepse pa Goldin. Edhe nga kjo mora idenë unë, sepse pashi macë të zezë aty që kaloi, edhe Goldi ju afrua, ajo sa e pa, ju ngrihen qimet përpjet, edhe vrapoi ka përzeu murin dhe i hiku. Por unë e mora idenë, mënyrën se si ishe formuar macja ashtu, edhe më shkoj mendja, po marr pipën thash, edhe po hedhim bojën, po e frym në këtë mënyrë. Po kështu, me këtë mënyrë ne mund të realizojmë edhe degët e pemës. Por këtë do të tregoj në një mision tjetër. Do të tregoj se si mund të realizojmë një pemë të bukur e thjesht me pipën duke e fryr. Ju mund ta provoni edhe vetë në shtëpi. Do të shikoni sa bukur do dalë. Kështu që kjo ishte macja. Ju mos nguroni, filloni më njëherë punoni, edhe të gjithë punimet tuaja ne i mirë presim, që ti paraqisim të gjitha këtu në emision ton Art Instinct. Prandaj, nxirrni edhe foto, edhe mund t'i dërgoni në adresën e emailit që kemi ne, që shikoni këtu përpara ekranit, ose në adresën e Facebookut. Gjithashtu ne do t'ju japim edhe një adresë postare ku mund t'i dërgoni edhe punimet tuaja. Tani do shkoj të marr mjetet edhe do të fillojmë punimin tjetër të radhës, sepse kemi temën e riciklimit. Dhe me riciklimin çfarë do të bëjmë? Do të bëjmë një dinosaur. Dinosaur të madh, tridimensional. Do të marrim kartonat, do t'i bashkojmë, do t'i ngjisim, do t'i ngjyrosim dhe do të bëjmë një diçka të mrekullueshme. Ju ndihni pak publicitet. Mos u largoni, jam këtu. Erta më një herë. Erdhë momenti artist vegjël që të shpjegojmë pak edhe për historinë e artit. Sot unë kam zgjedhur të flas për një piktor shumë të madh, skulptor, shkencëtar, çdo gjë i kishte. Ai ishte Leonardo da Vinci. Jo, po të shikoni, hapni enciklopeditë e të lexoni, do të shikoni që aty ai ka qenë i pari i cili ka filluar mendimet e para do të shpiki që parashutën, makinën, bicikletën, don helikopterin, don çdo gjë ishin nga Leonardo. Bazat ka qenë aty. Ishte një shpikës shumë i madh, por edhe piktor shumë i madh. Madje mbahen nga kryeveprat e tij, siç është piktura që është Darka e fundit, e cila ndodhet në kishën e Shëndmërisë në Milano. Është një afresk i mrekullueshëm, i cili ndodhet aty. Po të shkoni në Milano, mos humbisni që të shkoni aty ta vizitoni atë. Ta shikoni dhe pikturën e Leonardo da Vinci. Ndërsa për gjithë ata që shkojnë Paris, mos e lëni pa parë edhe Luvrin. Do shkoni në muzeun e Luvrit. Ne ndoshta një mision tjetër do paraqesim vetëm punime të zgjedhura nga Luvri. Por aty ndodhet në pavionin e veçantë është piktura Leonardos, që është Mona Lisa ose Gjakonda, ose më që thënë Lozonjarja, sepse kështu quhet ajo pikturë. Dhe Mona Lisa. Ju e keni dëgjuar shpesh këtë kur flitet, edhe ka ndenjur gati 2 vjet e ca për ta realizuar këtë pikturë. Është shumë e veçantë, mund të themi portreti më i bukur që mbahet në botë. Por ai ka bërë aty edhe një kal, që quhet kali që ishte gati 7 metra i lartë. Por në luftën që ndodhi me Francën, ai u detyruan që atë kalin ta shkrinin për të bërë topa, se duhet luftonin. Kështu që u zhduk. Por aty ka Leonardo, në skicat e tij që kemi gjetur, kemi parë që ka bërë skica edhe për urën e Bosforit, që ishte porosi nga sultania sa e kohë, që të bëshe ura Bosforit, të bëshe kalimi, aty edhe Leonardo ka bërë skicat e para. Kështu që edhe ju, kështu do filloni, duke punuar, duke pikturuar, edhe dal nga dal, ju uroj që të bëjnë që të gjithë të tillë. Kështu që unë, po vazhdoj tani, marë mjetet për vazhdoar punimin tjetër të radhës. Tani artist vegjël, unë i kam përgatitur, i kam bërë gati të gjitha. I kam mjetet aty për të realizuar dinosaurin. E di që me zi po prisni, se do thoni një dinosaur tridimensional si do të realizohet.
Tani, mos me ndoni se do të bëjmë një dinosaur të madh, kështu gigant. Jo. Do bëjmë një dinosaur që të keni mundësi ta vendosni dhe ju ta keni pranë tryezës tuaj. Ati kur punoni ose në dhomën tuaj ta vendosni, e do të shikoni se sa i bukur do të jetë edhe veçantë. Unë tani po shkoj drejt ambientit tim, tu që kam tavolinën dhe i kam të gjitha mjetet gati. Domethënë, kam edhe kartonin, me që tham tema riciklimit e jona kjo është. Do përdorim kartonat, letrat, shishet, don të gjitha ato mjetet që ne i hedhim. Ne me ato do të realizojmë e vepra të vogla arti. Kështu që unë për të bërë dinosaurin çdo të bëj. Kam marrë të copën e kartonit, edhe dua ta bëj pak të gjatë. Shikoni, këtu fillimisht unë do të bëj pjesën e kurizit. E gjithë kjo këtu do shkoj kurizi. Edhe koka, do kemi sipërfaqen e kokës këtu përpara, edhe fytyra. Shikoni, edhe këtu fundin unë do ta rrotulloj. Këtë pjesën këtu do ta lë kështu siç është. Dua që këtu përpara për shembull mund t'i bëjmë si qka edhe rinoceronti dy bri. Por, duam që këtu sipër do t'i bëjmë e ca tre këndësha, ta keni kolaj ju në formë tre këndëshi t'i vendosni këtu lartë, të cila do t'jen edhe këto pjesë e sipër me kurizit këtu. Regull, deri këtu. Tani, unë çfarë do të bëj? Do t'kem e dy pozicionet këtu. Këtu për shkak nuk do kem syrin, këtu do jetë edhe goja. Shiko, un po e vizatoj pak gojen. Syrin po ja bëjmë ndryshe. Po ja bëjmë në këtë lloj mënyre. Shikoni këtu. Do thoni këtë vendi këtu pse e lash bosh. E lash bosh sepse kjo këtu do të pritet. Se do vendosim këtu me këto pjesët që do na teprojnë këtu, do të vendosim një pjesë që ka si kuror që ka ky dinosauri jon. Atëherë këto dy vende këtu i kemi për pjesën e këmbëve. Aty do të vendosim këmbët, të cilat do të jenë pak të gjera. Do bëjmë, domthonë vendosim 4 këmbë. Por do jenë 2 këtu, 2 këtu, në një të vetme. E do të shikoni se sa bukur do të qëndrojnë në këmbë ky dinosauri ynë. Por unë do ta pres së pari me gëshër gjithë dinosaurin këtu, gjithë sipërfaqet që kemi, edhe me copat që na teprojnë, ne me ato do të realizojmë edhe kurorën që ka dinosauri sipër. Po kështu edhe pjesët e këmbëve. Atëherë pa humbur kohë, po marr gëshërën e po filloj ta pres. Ja parti zvegjel, si shikoni, unë dinosaurin e kam gati. E kam prerë gjithë pjesët e trupit, por si që thash, kemi për të bërë edhe pjesë kurorës edhe të këmbëve me këtë copën e kartonit që na kam mbetur. Kështu që si do ta realizojmë kurorën? Si që thash, do ta vendosim këtu lart. Kështu që dua. Për kurorën, unë dua të bëj një lloj harku, do ta ruaj atë, do ta bëj për shembull kaq. Sa është kjo këtu, sepse do të vendoset në këtë pozicionin këtu. Në rregull? Kështu që do bëjmë këtë formën këtu, unë dua ta ruaj këtë gjithë. Do të jap një lloj rrumbullaksie të gjithë sa këtu. Shikon? Do an ta bëj kështu. Ta zbresim këtu. Ja. Kjo këtu. Edhe kjo mu këtu do të pritet. Sepse kjo do bëhet bashkimi me këtë tjetër. Keni parasysh kemi bërë dhe tek pema që bën bashkimin e dy figurave. Ne vendosim pjesën e sipërme, pjesën e poshtme. Po kështu edhe këtu. Në këtë rast ne këtu mund të japim edhe forma pak ovale. Shikoni, do bëjmë si dallë të detit, mund t'ja bëjmë. Mund ta bëni me kujdes edhe ju këtu, që mos jetë e gjitha ja, këtë lloj forme. Edhe kjo do të pritet. Sepse do të ngjyrosim më pas të gjitha. Dhe do vendoset këtu. Ndërsa pjesa e këmbëve, kështu që unë këtu për shembull do ta heq. Ta kem më kollaj. Ta pres këtu përpara. Ta heqim të copën këtu. Sepse dua që të realizojmë edhe këmbët. Atëherë, këmbët i kemi në pjesën tjetër këtu. Shikoni? Asgjë nuk hedhim. Gjithë copët e kartonit ne i ruajmë. Atëherë dua që me këtë këtu kartonin, edhe këtu do të vendoset këtu, shikoni? Do kemi vendoset këtu, do jetë kjo e do të qëndroj kështu. Kështu që dua, pak a shumë të jetu ju, do merë një lapsin, që mos bëni gabim as njerë. Me laps, për të parë vëni se ku do t'jenë këmbët, që mos i bëni më të mëdhaja, më të vogla, bëni gabime, edhe unë mund t'a bëj me tush. E kam më të thjesht, jam pak më i madhë. Nërsa ju gjithmonë me laps. Prandaj për e shpjegoj dhe njërë tjetër. Do të ruajmë pjesën e këmbëve, themi, këmbët do t'jenë këtu. Unë dua, kjo pjesa këtu do jetë, letë marë tushin të shikoni ju më mirë, jetë këtu, edhe dua që këtu do kemi këmbët, do të realizoj këmbët në këtë loj mënyre, edhe tjetra këtu, këtu do t'japim edhe një loj harku, këtu, sepse këtu
do bëjmë edhe si e thonjë, që ka. E gjitha kjo, do jetë këtu. Në regull, kjo këtu do të pritet, sepse do bashkohet me pjesën tjetër këtu. Në regull, donë, një lloj si kjo, ne do të bëjmë edhe një tjetër. Shu që unë e pres këtë, edhe vendosë këtu sipër, me lapse bëj vizatimin, e nëzirë dy pjesë të barabarta. Shu që pa humbur ko, unë po filloj me një herë prerë me gëshër, dhe ti kemi gati që pasaj të filloj me dhe një gjyrosjen, pasaj në basë gjyrosjes pasetje tharë, dhe do punojmë pak edhe pastela të sipër. Në regull, edhe bëjmë bashkimin dhe përfundoj dinosauri jonë. Shu që unë me një herë po filloj këtu që ta presë. Njërë për artist vegjil, si që shikoni, unë këtu e kam prerë, kam gati gjithë dinosauri. Në me thënë, këtu është pjesa e trupit që është i gjithi, këtu kemi pjesën që thamë si kurorë që ta ketë ulartë, edhe këto do t'jem pjesë të këmve. Si që patu një vizatova këtë më parë, e preva, e vendosa si për të kartoni, e vizatova dhe këtu, dhe e preva, e kështu që kemi të dyja të barabarta. Do thonë ju, si do t'jetë i gjithi këtu këtu. Shikoni? I gjithi këtu, do të marrim të copën e kartonit që kemi këtu lartë, që thash sikuror, do vendoset këtu. Prandaj kemi bërë të prerë. Tu do vendosim këmbët, ndërsa këtu lartë, prerja këtu, shikoni, ka këtu, ka dhe këtu. Vendoset kjo e gjitha, futet brenda dhe qëndron. Po kështu s'qëndron, narzohet. Kështu që kemi këmbët, e cilat vendosim këtu. Me radhë, shikoni, bëhet e kjo këtu, futja, edhe tjetra këtu. Dhe dinosaurin qëndron vetë në këmbë, nuk ka problem fare. Tani, ne vetëm duhet ta ngjyrosim. Fillojmë ngjyrosjen, do ta bëjmë të gjithë ngjyrë portokalli. Se ky dinosauri që gjetëm ne ishte ngjyrë portokalli. Ndërsa pjesët e tjera i ka dhe me të kuqe, ka dhe me të verdhë. Syrin do ta bëjmë të bardhë, për shkak të brirrës që ka këtu përpara, do ta bëjmë të bardha. Por le të fillojmë ngjyrosjen deri ngadal. Ti heqim të gjitha këto, ti hapim këtu dhe do të bëjmë ngjyrosjen. Fillojmë atëherë me radhë. Fillojmë pjesën që është më e madhja. Marrim ngjyrën portokalli këtu, gjithashtu të marrim edhe penelin dhe fillojmë me radhë. Në këtë rast do ta marrim pak të trashë, siç e kam këtu, e kam të trashë bojën për të ngjyrosur gjithë pjesën këtu të dinosaurit të trupit. Shikoni? Si shikoni, Goldi erdhi këtu bashkë me mua. Ai do të ngjyrosi, por unë kam shumë punë. Goldi, do ta ngjyros unë vetëm. Mirë? Do të ti ngjyrosesh? Do penelin? Ta mbash tu? Jo, të keqen. Ja, apo ande që të vazhdojmë se gjithë fëmijët po presin që unë ngjyros. Sepse ata po punojnë së bashkë me mua. Mirë? Në rregull. Si thua? Do ikësh? Do vazhdosh? Hajde. Hajde këtu. Me kujdes, me ngadalë. Bravo. Mirë? Hajde. Kështu që artisti i vegjël nuk po vazhdoi të punoj, sepse Goldi, siç e pat, dëshiron të qëndroj pranë meje. Ai del bën një shëtitje, Elvisu në studio, bën ç'bën, vjen përsëri, do të shikoj më mirë se si po e realizojnë dinosaurin, se mendon se mund të jetë një shoku i tij prandaj. Ja tani si shikoni, unë e përfundova gjithu me ngjyrën portokalli. To do të lem pak të thajnë. Vendose e penelin këtu, du të pastrojmë. Ja dhe Goldi. Mos dëgjoj për penel Goldi. Erdi me njerë. Mirë Goldi? Me lejkë të tashi, këto e kemi këtu për të reguluar. Edhe gërshërët i kemi këtu. Ti mos e nga smo tashi gërshërët. Mirë? Në regull, tjetër gjerë është për ty. Ajde. Në regull, bravo. Shumë mirë. Unë tani artist vegjël do marë penelin tani përsëri pasi e kam pastruar, sepse ishte me ngjyrën e portokallit, do marr ngjyrën e kuqe dhe me ngjyrën e kuqe do filloj tani që të bëj të gjithë pjesën e sipërme këtu lart, shikoni. Goldi. A dikni nga krau tjetër, mos më shqetësoj. Ri këtu, hyp këtu sipër, shikosh. Ah, bravo.
Edhe unë do ngjyrosu me të kuqe, shiko Goldi. Këtu. Në gjithë do t'i përfundojmë. Që të shikojmë se sa bukur do dalë. Ta bëj pak unë e kuqe, ti bëj një pikë të vogël, ha? Të kuqe. Shikon tani, këtu ta ngjyrosim gjithë kuqe. Në rregull? Ja, dhe Goldi do bëj hunda, Goldi do bëj pak me të kuqe, mirë? Pastroj hunda tu se kemë të kuqe, mirë? Na, bravo. Këtu ta ngjyrosim mirë të gjithë pjesën këtu të kurorës që kemi me të kuqe. Shikoni si po e bëj, ndonë që dali edhe këtu, gjitha. Ndonë se këtu është bukuria e saj, tani do dali e gjitha kjo, e kuqja, e ndezur, edhe këtu, ku i kemi prerë, shikoni. Atëherë, si shikoni, unë po ngjyros edhe kurorën, gjithashtu edhe dinosaurin. Ju do të shikoni, nëse është nevojë që ngjyroset përsëri pasi thahet, sepse sa do ngjyra e hapur është më delikate. Kështu që unë do t'i jap edhe një dorë tjetër kur thahet ajo. Kështu që sa kujt po ngjyros pak edhe këmbët me ngjyrë portokalli. Në rregull, po kështu do bëni edhe ju. Unë do t'i lë pak të thahen tani, edhe të vazhdoj edhe me ngjyrën tjetër. Atëherë ti zvegjel, si shikoni, kjo është tharë e gjitha. Unë e prekja këtu me dorë. Qëse ju doni ta ndjeni më mirë si është tharë apo jo, vendosi dorën nga pas, sepse kjo është më e ndjeshme. Kur e vendos aty të ndjen më mirë bojën është tharë apo s'është tharë, ndjen lagështirën më tepër. Tani ku do marr bujën e bardhë, se dal ngadal dua që kjo të përfundoj, do marr një penel tani që është pak më i vogël, sepse me këtë dua që të bëj edhe syt. Shikoni këtu, kemi disa lloj penelash, edhe do të fillojmë me një herë. Marë bujnë e bardhë, se si që thash, dua që këto këtu t'i bëjmë të bardha. Brirët. Shikone? Në po këshu të bëjmë edhe sytë. Edhe pjesët tjera janë gjitha gati, këshu që den nga dalë, po merë formën edhe kjo punë. Ja, pra si shikoni këtu, unë e përfundova edhe këtë. O ta mbyllim se syti kemi gati gjitha, janë gati, kështu që. Unë do të marrë pak këto, sepse si që thash, do të lem lartë thajet, këtu do bëjmë edhe vëndin që ka përthojnët. Shikoni këtu, nëmë do bëjmë këto të treja këshu. Po kështu e të këtjetra. Nëmë si tre këndë që besoj daloni si bëmë. Prandaj përdor këto lloj tushi sepse ky është ja thahet më një herë. Kështu që vazhdojmë përsëri. Ktu t'ja bëjmë të bardha. Pak të bardhë këtu. Shikoni. Duke i bërë që të duket edhe konturi i zi që kemi vendosur më parë. Ja. Don, shikoni shpenelin nga ky që është në formë të sheshtë. E vendosim diagonal dhe shikoni. Don, pa që nevoja që të lodheni shumë. Edhe realizohet me njëherë gjithë forma që duam ne. Këtu, këtu e kemi gati atë bardhën. Ti e kemi dhe këto. Do marim tani edhe pjesën e kuqe. Se këtu dua unë që ta përfundoj atë, thajet pak e bardha. Kështu që do marim pak pastelet. Tani,
Me pasteli që shumë i erët, unë çfarë dua të bëj? Shikoni, këtu, në sipërfaqen dua ta bëj se keni parasysh dinosaurët, gjatë sa kohë që kanë qenë, ato kanë pas kurizin me forma të ndryshme. Por një pjesë e mirë e tyre, doon kishin atë si të kurizit breshkës. Doon breshka thënë që nga më të vjetrat. Edhe ndoshta pranë dhe kanë tamam që atëherë kur kanë qenë dinosaurët. Por ajo është e vogël. Ndërsa dinosaurët që ishin më dhej, janë zhdukur. Kështu që po kështu mund t'ja bëjmë ne në këtë lloj forme, siç i ka, doon si hoje bletësh. Shikoni këtu. Mund t'i bëjmë me këtu me pastel në këtë lloj forme. Shikoni këtu. Do të thonë do t'i ruajmë këto këndet këtu. Shikoni. Bëjmë tjetrin këtu. Do nuk e bër këtë lloj formash. I japim një bukurit të veçantë dinosaurit ton. Shikoni. Dhe na duket akoma më bukur çfarë bëjmë. Do t'i japim një lloj hije këtu rreth e qarkë. Shikoni? Ja kështu. Don nga një kra, ti t'japim volum në këtë lloj mënyre. Unë vendosit e gishtin, e fshini këtu, do në bëhet bashkimi më i mirë i tyre. Por gishtin e kemi thënë që nuk e përdorim në zatim, me laps, në sa në to raste, kur kemi edhe piktur për shumë me bërë akriliku, ne mund të apërdorim shumë mirë edhe gishtin, në ndihmon në disa raste që të bëhet edhe përzirja e bojrave. Ndërsa në vizatim e laps në asnjë mënyrë. Shikoni këtu, tu t'japim një lloj tjetër. Njëtë një gjë, unë do të realizoj edhe këtu, por mund të bëjmë pak me më të hapur, me të kuqe. Shikoni, këtu da bëjmë dryshe. Do t'i bëjmë një këtu me gjashtë kënde dhe do t'i japë një lojnë gjërosje të letë. Këtu. Edhe këtu. Gjithë pjesën anësore, shikoni, edhe këtu. Këto janë që japin formën e volumit. Ëh, duket si hije, si u vjen forma e rumbullakët që ka këmba. Këtu po kshu një gjashtë këndësh tjetër këtu në mes. Edhe vazhdojmë edhe këtu. Po kshu ta mbush, me të e pastel. Po kshu dhe tjetërën. Shikoni këtu. Po kështu do të vazhdojmë edhe këtu tek pjesa e trupit. Në rregull. Që shumë herë do ja bëjmë këtu sipër, shikoni. Vetëm një krah, krahun tjetër do e lëmë me këtë ngjyrë. Shikoni këtu. Do ne bëjmë atë herë këtu. Nuk do t'i bijem fort, nuk do t'i japim fort këtu kësaj ndon pastelit këtu lart. Që dali ngjyrosja në mënyrë graduale. Shikoni këtu. Letë dhe e merë dëllë nga dalë e merë në gjyrën, vetë ajo. Muzikë
Tani me të kuqe do t'i japim gjithës to. Ti t'i japim formën e kurizit, shikoni. Ja parti zvegjel, po kështu siç veprojmë këtu, do veprojmë edhe këtu lart. Doan tek pjesa e trupit. Shikoni këtu, doan lehtë, sa të japim një lloj forme, si relief të lehtë duket kjo këtu. E gjitha. Doan këtu, këtu. Doan si hojet e bletëve. Një lloj. Tani, në vazhdim të saj çfarë do të bëjmë? Do marrim pak tushin e zi dhe këtu ku kemi bërë syrin, që të dalohet më mirë, i bim sipër. Gjithashtu, me që është e bardhë, shikoni këtu, me zezë. Po kështu edhe këtu kemi gojen. Në që dalohet pjesa e gojes, edhe këtu. Në regull, do në të keni sa më të thjeshtë. Që se dëshironi, mund t'i bëni në një vis të letë që rëthi qarë këtu, dhe ke bardha, ta konturoni, i duket më tepër, e del më mirë. Të bjen sy më tepër, shikoni këtu. E gjitha kjo këtu përfundon. Unë e kam gati, doan, si që kam këtu. Do të marim pjesën e këmve, do t'i vendosim edhe këto këtu. Shikoni? Si që i kishim më parë. Njëra. Vendosim edhe tjetër. Ashtë, edhe kjo këtu. Kemi gati këtu. Edhe këtu që kemi kurorën, edhe kjo futë këtu, dhe dinosaurion është gati. Si e shikoni, ishte shumë i thjesht për të realizuar, ndoshtë është pak i madhë, ndoshtë është pak vështirë për ju, por është shumë thjesht, shes duke bërë harë këmë të rëthi qartë me pjesë e kurizit që realizuar, dhe u lyhe gjithë me një protokalli me të kuqe. Kështu që artist vegjel, edhe ju mund të realizoni shumë mirë. Këtu që janë fundimet mëdhaja, ju bëni mirë të nxjini një fotografi, e të tregoni në faqin e Facebookut që kemi ne, e shikoni aty të shkruetur, ose me emailin tonë. Ne i mirpresim gjithë punimet që të kemi mundësi t'i paraqesim të gjithë ato që ju dërgoni. Tani artist vegjël, unë do të vazhdoj me punimin tjetër të radhës. Do të vazhdoj me një kartolinë shumë e veçantë edhe shumë e bukur. Ju mos u largoni, kemi pak publicitet dhe sa të marr mjetet unë do të filloj më njëherë nga puna. Erdhë momenti artist vegjël që të shikojmë pak punimet që kanë dërguar ju. Janë shumë që kanë dërguar punime, por ne do t'i nxjerrim me radhë të gjithë. Thank you.
me ardhë këtu, jemi në Malmë të Borë, bashkë me Goldin, edhe dhe një fëmijë po presin se çfarë do bëjmë ne këtu. Atë që ju pëlqeni më me shumë, sepse kur vjen në Borë ju jo vetëm lozni, siç loza dhe unë me Goldin. Ja, shikoni Goldin, do të kapi top në Borës. Unë kam menduar të bëjmë një njeri të Borë. E di që ju pëlqen shumë sepse që gjithë ju bëni njeriun në të Borës moment kur jeni të Borë. Si shikoni ne kemi ardhur këtu. Por unë sot do ta bëj ndryshe plakun e të Borës. Së bashku me Goldin, sepse do të lozi, ideja si më erdhi. Ku erdhëm këtu, Goldi rëshkiti. Edhe ata shokët e mi rëshkitën rranë në të Borë sepse të Borë rëshket, do kujdes. Kështu që u mendova ta bëjmë njerin e të Borës ndryshe nga ai që keni bërë gjithmonë. Do ta bëjmë sikur është rrezuar. Është momenti i rrezimit. Mirë Goldi. Kështu që çfarë do të bëjmë? Unë do të bëj 3 topa të mëdhenj të Borë. Do t'i bëj ato, edhe do t'i bashkojmë bashkë. Pastaj, dalë nga dalë do të shikoni ju se si unë do të realizoj njeriun e të Borës i cili është rrezuar këtu në të Borë. Si shikon artist vegjël, unë këtu e kam bërë një top. Këtë do keni parasysh ju. Don, kjo këtu që bëra, duke pastruar dhe pak, do të jetë koka e plagu e njeriu të Borës. Si shikoni, s'kam ç'të bëj. Që të bëj topin, do të largoj Goldin që të lozë ai me topat e vegjël. Që unë të mbaj topin e madh për vete. Tani, si shikoni, unë solla dhe topin tjetër. Don, kjo ishte mënyra më e mirë për të realizuar një top. E fillojmë nga topi i vogël dhe duke u rrotulluar sipër borës, ajo ngjeshet vet edhe bëhet i madh. Shikoni këtu. E vendosa trupin tjetër. Por do t'ja mbaj pak sekret deri në fund se si do duket ky njeriu i borës. Është shumë i veçantë dhe shumë i bukur. Kështu tani do bëjmë edhe një top tjetër, i cili do të vendoset këtu sipër. Ju qëndroni e shikoni sa do të topin unë se Gordi Smiler. Ja pra të zgjidhjen i vendosëm të tre topat. Kjo, kjo dhe kjo. Ky këtu tani, çfarë është? E dini? Jo. Ja. Na tregoj unë, kjo është koka. Ndërsa kjo është pjesa e trupit. Që ne do vendosim, ndërsa këmbët do jenë këtu. Do të shikoni mi dal ngadalë do vendosim palçizme këtu lart, e do shikoni sa bukur do dalë. Këtu që kemi kokën do vendosim edhe hundën, edhe syt, edhe gojën. Por unë po rregulloj pak ta rumbullakos pak të më mirë, edhe këtë anë që ta shikojmë që tjetë sa me rumbullakat, shikoni, donë, që janë këto që dalin, ne i heqim. Tani, që ose këtu do, mbora këtë të mirë ka, shikoni, mbushë, një lojë si në skulptur, që marim baltë, edhe bëjmë skulptur, ose plastelin, edhe i shtojmë, edhe i heqim. Tani, unë do të marë qizmet, shkopat, edhe do të kryojmë tamam, fytyrën, edhe trupin e njëru të dëborës. Ju prisni pak. Si shikoni, unë gjeta disa shkopa, edhe gur gjeta dhe qizme gjeta. Do thoni ju, qëfar do të bëjmë? Shikoni këtu, për shumë me gurët. Që që vendosim një gurë këtu, edhe një tjetër këtu, këto janë sytë. Tani do vendosim këtu një shkop, edhe këtu, që të bëjmë edhe hundën. Thjesht, ne e bëjmë edhe me shkopa, edhe gojen. Shikoni këtu, për shumë, ky shkopi këtu është me formë harku, shikoni. U mund ta vendos edhe kështu, edhe duket ai sikur po buzqesh. Shikoni? Don e ruajm harkun. Ky tjetër është me maj. E presim pak këtu, edhe ngulim, që mund t'japim edhe imazhin e hundës. Po mund vendosim një karrot, mund vendosim një shkop më të trash. Por unë dua tani që të marr këto dy shkopat. Shikoni këtu, edhe dua që t'i ngul këtu. Si shikoni, fëmijët vegjël, unë i vendosa të dy shkopat. Tani, do të marim qizmet,
Ne do t'i vendosim kështu. Një këtu, edhe tjetër këtu. Që të duket tamam sigurisht është rrëzuar. Do i marrim këtu, vendosim shkopin brenda këtu, edhe tjetrës, të dyja këto, edhe do ta vendosim këtu. Shikoni? Nën të duket sikur ai është rrëzuar, hapim edhe gishat këtu. E njëjta gjë edhe nga krau tjetër. Shikoni? E ngulim aty shkopin, edhe dorezat e hapura. Tani, ai ka edhe këto këtu. Ti vendosim ca si kopsa këtu. Dan gurët i gjetëm këtu. Ne i marrim dhe i vendosim. Shikoni këto artist vegjil, për shkak të ky shkopi mund të hiqet, edhe vendoset edhe këtu. Don tiet hunda me trash. Do thonë ju do duket si pinokull, s'prish punë. Apo jo. Kështu që edhe ju aty ku jeni me dëbor, merr dëborën edhe krijoni një njeri të tillë. Do jetë shumë shumë e veçantë dhe i bukur. Madje çizmet mund merr të keni ju. Mund të jenë çizme me ngjyra. Edhe po ti me ngjyra akoma më bukur do dali. Ktu karrota keni në shtëpi, po këtu në majtë malit jemi ne, nuk ishte karrota, kishte vetëm të shkopat që gjetëm të hedhur poshtë përpjet, cilën i mlodhëm edhe i krijuam këtë njeriu këtu. Besoj ju pëlqeu. Tani unë bashkë Goldin, Goldi, do ikim tani, si thua. Hajde, se do ikim edhe në studio, edhe fëmijët ta presin dhe të vazhdojmë misionin. Hajde. Vazhdim të emision tonë artist vegjel, do të vazhdoj me kartolinën si që të thash. Do me thënë, do bëjmë një kartolin të thjesht, të shpejt, të bukur. Do thënë ju nga doli kjo ideja për të kartolin. Sepse, kur po vinim këtu, si që keni pare dhe në emisionet e më pashme, ne këtu, për jashtë, kemi një pejsaj shumë bukur. Kemi fusha, kemi një liqen, kemi disi pyje. Dhe, kur ishim aty me Goldin, po bëndim një shëtitje, Goldi filloj aty të lehte edhe të vrapon. Do tha, qa ka Goldi e po vrapon kështu, kur shikoj ishi një lepur, po lepuri i egër, i cili vrapon aty tek fusha dhe gjetet një vrim të vogël aty dhe hyri brenda tek folja e tij. Edhe u zhduk, nuk e pa më lepurin nga frika. Kështu që mua më mbeti ajo ikona, do të themi imazhi i lepurit që hikte. Edhe mendova me këtë mund të bëjmë një kartolin shumë të bukur dhe shumë të veçantë. Kështu që mendova tani. Lemjetet i kam marr. I kam këtu sipër. Kemi këto dy kartonat, një jeshil dhe një i bardh. Domethënë, kartoni ngjyrë jeshil është fusha që pash, aty ku na hiku lepuri. Por kemi edhe këtë të bardhën këtu, me cilën do të bëjmë lepurin sepse lepuri ishte i bardhë. Gjithashtu do përdorim tani edhe këto tusha. Shikoni kemi tushin e zi edhe këtë lelase. Kjo ishte pak a shumë ngjyra e lepurit nga pasi pas te këmbët se ato do bëjmë. Me lapsin ngjitsen këtu gërshërën, do t'i hapim vendin, t'i largojmë pak se na duhen pak më vonë. Dhe këto copat e kartone, do thonë ju me këto copat e kartone çfarë do bëjmë te kartolina? Duhet ta bëj kartolinën si relief. Do të thonë të duket distanca hapësira e këmbëve që është më larg nga pjesa e trupit të lepurit, do të thonë që po vrapon, duken më pas ato. Do ta shikoni sa bukur do dali. Por le t'i lëm këtu. Dhe fillimisht siç jemi këtu, do të marrim letrën. Do ta palosim. Siç bëjmë gjithmonë me kujdes qoshet, këtu të kemi kartolinën. Do keni parasysh, se disa fëmijë kur mësonin kartolinat aty që kishim zatuar, i kishin bërë gabim. Do me thonë, gjithmonë, siç e keni hapet, do siç hapin librin, hapet librin të lloj mënyre, këtu duhet pjesë e sipërme, siç ka kopertinë e libri, edhe kartolina po kështu. Sepse disa fëmijë kishin bërë gabim, i kishin bërë nga pas. Edhe kur hapeshe do të hapnin ndryshe, po ta kthenim kështu, i binte të jetë mbrapsht. Kështu që do e keni parasysh, një lloj siç është kopertina e librit, kur hapni librin, kjo është edhe kartolina. Atëherë, kjo këtu do të jetë pjesa e sfondit kartolinës. Tani mua më duhet kjo letra e bardhë, me këtë të bardhën e kam të gjithë. Çfarë do të bëjë kjo e bardha këtu? Me që kam të ngjitsen këtu tani, se do bëjmë një rreth. Si ta bëjmë rrethorin? Do ta bëjmë me këtë ngjitsen. Shikoni? Do jetë këtu edhe këtu. Do bëjmë dy. Unë do ta bëj së pari këtu sipër tek letra e bardhë. Dua ta bëjmë fillimisht këtu. Do thoni ju do bëni me këtë të bardhën këtu. Do ta shikoni. Do bëj një rrethor rreth e qark. Dhe më poshtë këtu do bëj edhe një rrethor tjetër. Dan, këtë gjë mund ta bëni edhe ju me këtë. Shikoni? Ngjitsen. Këtu tani. Këtë do ta lë kështu siç është.
dua të bëj dhe një rrethor këtu më të vogël, i cili do të jetë si me dhëmza e gjithi, rreth e qark. Por më mirë ta shikoni ju, un po marr këtu. Shikoni. Do të i bëj me maja gjithë to. Po kështu do ta bëni edhe ju. Nuk jau tregoj se çfarë është. Në rregull? Atëre. Këtu kam bërë të rrethorin këtu. Po e vizatoj më mirë. E kemi këtu. Gjithashtu kemi edhe rrethorin tjetër këtu. Unë do ta vazhdoj këtu. Shikoni? Kjo vazhdon këtu. Edhe kjo tjetra do të vazhdoj këtu. Do me thënë, këtë këtu brënda, unë nuk e punoj. Kam vetëm të si përfaqen këtu. Me që e kam tani këtu, po e mbush të gjithën me zezë. Po kështu ta bëni ju, vetëm këtë pjesën këtu. Unë këtë do t'a lë kështu si që ka. Tani, këtu dua të vizatoj dhe shikoni, do bëjmë këto dyja. Ta shikoni ju më mirë. Atëre. Kemi këtë formën këtu. Do zgjerohet. Këtu. E tjetra. Në regull. Këtu tani, do bëjmë dhe një formë vezake, si një vezë të brënda. Këtu do bëjmë një më të madhe, edhe këtu më të madhe. Në regu, e do bëjmë dhe dy të tjera këtu, anash që janë më të vogla. Shikoni këtu, të cilat edhe këto, i ngjyrosim, tani besoj e kuptoni që janë këmbët e pasme të lepurit. Shikoni këtu. Ja këtu. Tani, unë do t'a pres me gërshër. Do t'i pres të gjitha këto me radhë. Kështu që do të shikoni dhe ju se si do t'dali. Ja për artist vegjel, erdi momenti final. I kemi prerë të gjitha, i kemi gati. Së në mbetë gjithjetër, veç se të marim gjithësën tani, edhe copën dhe kartonit i kam aty, dhe do të ngjisim, do thonë njush do të bëjmë. Shikojni këtu. Kjo do të vendoset këtu e gjitha. Unë po e ngjisim një herë, dhe thoni ju, kjo ç'është. Që se nuk e keni kuptuar akoma, do t'ja o të regoj, nuk i mbajmë sekret se do t'a bëjmë. Shikojni këtu, kjo do të vendoset këtu në qëndër. Ata që u thash unë më parë, dhe me thënë, ishte lepuri që vraponte edhe hyri tek shtëpia e ti, dhe tek foleja që dukeshe e zezë. Dhe, këtu tani, do të marim të copën e kartonit. Shikon, do t'i presim. Dhe shdo të bëjmë këto. Këtu, unë do të ngjyj mirë me boj. Edhe këtë, edhe këtë. Do vendoset kjo këtu, gjithashtu, edhe këtu. Ti vendosi mirë. Po kështu edhe këtu, Goldi, erdhe ti? Erdhe, shumë mirë. Shikoni këtu. Kjo do të ngjitet këtu. Është bishti i lepurit. Po kështu, do të bëjmë edhe këmbët. Shikoni këtu. Goldi, prit mbaroj njerë. Se të që edhe paka mbaroj dhe dojhikim. Me dhe paka mbaroj. Duro dhe paka. Gordi që i pa durueshëm.
me zi po pretje dalim shëtitje. Goldi, prit pak, ja, mbarova, edhe pak. Shikon këtu? Ja. I ngjita këto. Tani, çdo të bëjmë, si që kam lyre këto dy e këtu, do i bëj edhe nga sipër. Këtu. Dhe këtu, vendi ku unë do ta vendos, shikoni. Këtu, edhe këtu. Edhe këtë këtu. E ngjisim dhe këtë këtu. Shikoni. Dhe duket sikur lepuri po kërceni gjithi, po hymë brënda tek fole e ti që mos ta kapi Goldi. Në rregull Goldi? Hajde shpejtu Goldi njërë, hajde shpejtu se ne do ikim tani, do dalim, mbaruam emisionin. Këtu punimet i mbaruam gjitha, hajde shpejt për ndërshë, përshëndesim gjithë fëmijët këtu. Hajde, hajde, se e çuni mirë dhe ti. Hajde shpejt, hyptu sipër. Hajde, këtu lart, dorim ti shikojmë gjithë fëmijët sepse emisionin e mbaruam. Dhe duam ti përshëndesim të gjithë fëmijët, u themi miropafshim në emisionin e ardhshëm. Dhe mos harroni, të gjitha punimet që bëni, ju duhet ta dërgoni këtu, që ne të kemi mundësi t'i paraqesim, edhe t'ju bëjmë edhe një kritikë të vogël, edhe t'ju lavdrojmë të gjitha bashkë. Në rregull, atëherë artist vegjël, miropafshim në emisionin e ardhshëm. Miropafshim.